Ky qytet, me vlera të mëdha për historinë shqiptare, ka përjetuar një shekull më parë, një ndër epopet më signifikative. E njohur si lufta e Vlorës, ajo që ndodhi në qytetin bregdetar dhe rrethinat, merrte vlerë për të gjithë Shqipërinë. E mbetur sidomos në Vlorë, me një premtim të fshehtë nga Londra, Italia e konsideronte zonën si një vlerë strategjike për rajonin. Por shqiptarët që kishin dalë nga Kongresi i Lushnjës me një qeveri të kryesuar nga Sulejman Delvina, me një karrierë të spikatur në Perandorinë Osmane, dukeshin më të vendosur se kur për të mos lejuar coptimin e mëtejshëm të vendit. Në 28 janar të vitit 1920 ishte thirrur Kongresi i Lushnjës, i cili krijoi qeverinë kombëtare dhe u deklaroi fuqinë e ndaj që nuk do pranonte asnjë coptim të Shqipërisë, asnjë forcë të huaj ushtarake në Shqipëri. Por de fakt, kjo kështë shumë rëndësishme se tregon dhe vullnetin politik të Shqiptarve. Gjithashtu, Kongresi vendosi krimin e komiteteve kombëtare, mbrojtjes kombëtare, gjë që do të thoshte që vetë popullësia lokale, si pas krahinëve të ndryshme, do të mbronte vendin, qoftë ka intervencioni i fqinjive, verjor dhe jugor, pas Jugoslave dhe Grekve, por edhe për të ballafaquar me ushtrinë italiane e cilë ishe brënda në Shqipëri. Qeveria dalë nga Kongresi Lushnjës e kryesuar nga Sulejman Delvina, mbajti qëndrim shumë konsekuent dhe shumë të zgjuar, duke organizuar dhe ajo forcat e saj për të kundërvend këtij presioni mbytës të Italisë. Italianët, megjithëse kishin lejuar thash Kongresin e Lushnjës, kishin menduar që të paktën të mbanin Vlorën. Pra, objektivi parësor i tyre, do thoja, lëshimi i parë që planifikonin në mendjen e tyre ata ishte që të ishin dorë nga protektorati. Ose dy kërkesa kishte Italia. Aneksimi i Vlorës dhe protektorati mbi shtetin shqiptar, mbi pjesën tjetër të shtetit shqiptar. Dhe ky ishte lëshimi i parë që kishin projektuar të bënin shqiptarëve nëse punët nuk do shkonin aq mirë për italianët. Por këmbgulja ishte zakonisht e madhe për të mbajtur Vlorën. Kështu që shumë shpejt qeveria shqiptare aty nga maji e kuptoi që nuk mund të bashkëtohesh me forcat italiane në Shqipëri, të cilët po përpiqeshin të krijonin incidente të ndryshme me qëllim që të sfidonin qeverinë shqiptare. Për shembull, pati incidente u rrëmbye një top diku i ushtrisë italiane, italianët pushtuan Durrësin. U kthyen dhe morën dëbuan administratën shqiptare nga Durrësi, që ishte një, do thoja unë, një provokim shumë i rëndë, shumë i rëndë. Qeveria shqiptare vendosi të çonte garnizonin e Gjirokastrës në Tepelen për të vendosur atje administratën ushtarake, se aty ishin forcat italiane. Ata jo kundu veprun, kundu përgjigje me armë dhe pati luftime me dispalve. Ky ishte incident tjetër shumë i rëndë. Kështu që në këto momente qeveria shqiptare mendoi që duhesh vepruar me maturi, por edhe me shumë mendjellësi. Një krahin me traditë trimërie ishte gati të jepte sinjalin e një shteti që po ringrihej. Por qeveria shqiptare duket se ka pasur edhe rolin e saj në këtë kryengritje. Synimi i saj ishte nxitja e kryengritjes, por pa u implikuar vetë në të. Ngritja e komiteteve të mbrojtjes kombëtare ishte një shembull për të u konsideruar. Në Vlorë, në krye të tij, u vu një personalitet si Osman Haxhiu, mbështetës e Ismail Bey Vlorës dhe ish prefekt i saj. Ndërkohë që spikante në drejtim edhe major Ahmet Lepenica, Gjazim Koculi e të tjerë. Lufta e Vlorës ka pasur një sinjë shumë madhe, ka qenë organizuar, do thoja unë, me mençuri dhe mjeshtri shumë të madhe. Qeveria tani bashkëpunoi me krerë lokal shumë të rëndësishëm. Ata komitetet mbrojtja kombëtare dhe më kryesorisht komiteti mbrojtja kombëtare e Vlorës, që drejtohesh nga Osman Haxhiu, një personazh shumë i rëndësishëm, i cili krijoi edhe një komitet ushtarak për drejtuar luftën e Vlorës, që përsëri ishte në krye Osman Haxhiu, Ahmet Lepenica, Qazim Koculi, që ishin figurat kryesore, do thoja unë, të drejtimit të rezistencës në luftën e Vlorës. Dhe këto ishin nacionalistë, njerëz që kishin një profil goxha, edhe ushtarak, edhe intelektual, edhe nacionalist. Sigurisht, vullnetarët që u mobilizuan ishte popullësia lokale, fshatarë, qytetarë vlonjat, por edhe nga krahina të tjera. Veçanërisht të mobilizuar ishin kryesisht nga Shqipëria mesme dhe nga Shqipëria jugut. Do të thonë, kishte shumë forca vullnetare dhe
Shqipëria e Veriut nuk lëvizi për faktin se duheshin mbajtur forcat në Veri, se gjendja në kufirin me Jugosllavinë ishte shumë e tensionuar. Kështu që duhesh përgatit edhe për një intervencion për një luftë të dy krahëve, do të thënë. Dhe në fakt italianët u munduan shumë ta nxisin provokimin në Veri me qëllim që forcat jugoslave të godisin nga Veriu për të lësuar presionin në Vlorë. Po për pjesën intelektuale, do thojë qeveria shqiptare vendosi që kryengritjen ta ndihmonte përveç municioneve, ushqimeve të tjera me oficerët e ushtrisë shqiptare, të cilët ishin drejtuesit efektiv. Po cilat ishin përplasjet kryesore të epopesë së Vlorës? Çapa përfshinte strategjia luftarake e saj. Duket se luftën e Vlorës e drejtuan mendje të zgjuara, të cilat parashikonin me detaje zhvillimet e mëpasme të një përballjeje tmerrsisht të pabarabart. Në afro 3 muaj, shqiptarët luftuan si luan, duke dhënë edhe jetën. Shembuj frymëzimi kanë mbritur deri më sot, siç ishte dhe rasti i Selam Musa Salaris. Betejë më e madhe ndodhi me 4 dhe 5 qershor, kur u bë ultimatum i parë i forcave që u dërguan nga Komiteti i Mbrojtjes Kombëtare Vlorës, forcave italiane, dhe kur injoru ky ultimatum që italianët duhet largoheshin nga Vlorë, të dorëzonin Vlorën qeverisë shqiptare, atëherë filluan luftimet dhe u goditën garnizonet italiane në Dashovicë, në Mato Asanaj, në Kod, veçanërisht në Kod, ka qenë një luftë se ishte një garnizon, ishte komandant kapiteni Foti, koloneli Foti, italian, dhe aty është bërë një luftë shumë e ashpër, sepse ishte një garnizon shumë i fortifikuar. Dhe shqiptarët i thyen fortifikatët, megjithëse nuk kishin shumë mjete, kuptohet, ushtarake për këtë punë. Këtu shpikati edhe Çeta Salaris me Selam Musain, e cili ra heroikishtu dhe u këthuje në imit, në pasaj në historinë shqiptare, sakrifica ti dhe heroizmi i ti, dhe ishte si tush mishërimi i gjithë sakrificave të atyre luftëtarëve shqiptarë në luftën e Vlorës, se ishte i luftë e pabarabartë, dhe thoja, me forcat italiane, me një ushtri të pozicionuar në teren, dhe të fortifikuar dhe me mjete moderne ushtarake. Kjo ka qenë, do thojon, hapi par, pasa këte pasoj beteja në periferit të Vlorës, në hynë, sepse kërëngrisit hynë në rrethinat e Vlorës, ka qenë, do thosha, përleshja e dytë shumë e përgjakshme, dhe që këtu kërëngrisit e fituan të betej, por nuk arrinë do të përforconin pozitat e tyre, sepse s'kishin mjetë për të përforcuar në periferit, dhe detyruan të tërhiqeshin, italianët i rimorën pra pozicionin në periferin, në zonë e periferisë e Vlorës, pra gjithsesi është një ushtri që thash që e parmatosur mirë, me pa mjetë moderne lufte e tjerë, që ka vështësitë e veta, ka, edhe do thojë, mangësit në furnizime, në pajime, etjerë. Kështu që detyrohet të bëjë luftë guerrile taktike, pra guerrilese. Të gjendur në një situatë të tillë, të paparashikuar, por edhe tronditëse për ta, italianët patën nevojën e një ndërmjetësi. Dhe ky ka qenë momenti i shfaqjes në skenë të qeverisë shqiptare, me anë të Sulejman Delvinës, që drejtonte edhe diplomacinë, si dhe Ahmet Zogut, si ministri brendshëm. Ka qenë një muaj tërë bisedimesh, megjithse deri në atë kohë, ajo e kishte ndihmuar çështjen me drejtuesit e saj ushtarak. Pas këtyre betejeve të parë hynë në lojë qeveria shqiptare, e cila paraqitet në rolin e ndërmjetësit. Diplomacinë shqiptare në këtë kohë drejtonte Sulejman Delvina, kryeministri, dhe ministri i brendshëm Ahmet Zogu, i cili ndoqi një politikë shumë të zgjuar, do thojë me italian, duke mos u bërë aty asnjë lloj lëshimi, dhe nga ana tjetër paraqit si ndërmjetës tash pra midis kryeministrisë dhe forcave italiane. Italianët, do thojë, në këto bisedime u munduan të mbajnë pozicionet e veta, pra të mos të rriqeshin, por lanë të kuptohet që do të pranonin përveç autonomisë të ishin dorë pra nga ta pranonin plot pavarësinë e Shqipërisë, pa të qenë nga protektorati, por me kusht që forca shqiptare të do iknin nga Vlora, sigurisht nga qyteti i Vlorës, por qeveria shqiptare të pranonte pozicionimin e forcave ushtarake dhe bazave italiane në Karaburun, në Sazan, dhe me këtë të mbyllin si thosh gjirin e Vlorës, duke pretenduar se
me këtë mbronin dhe pavarësinë e Shqipërisë, stabilitetin dhe sigurinë e Shqipërisë nga fqinjit ballkanik. Qeveria shqiptare është shumë vendosur dhe e hodhi poshtë tezë, pra që qendrimi italianëve mbronte pavarësinë, përkundërzi paraqiti argumentat që qendrimi italianëve ishte bërë shkaktar për coptimin e Shqipërisë dhe për intervencionin nga fqinjit e Veriut dhe të Jugut. Kështu që bisedimet që u zhvilluan, do thosh për një muaj, zhvilluan zgjat një muaj, përfunduan pa sukses, por ama Italia kishte bërë goxha tërheqje në pozicionet e saj të mëparshme. Dhe pala shqiptare pranoi vetëm një gjë që forcat italiane mund të qëndronin stacionoheshin përkohësisht derisa të merresh një vendim i fuqishëm në Sazan. Ndërkohë, në Itali kishin nisur protestat dhe ishin fuqizuar zërat për të mos nisur më ushtar në Vlor. E përditshmja Piccolo Giornale d'Italia shkruante në qershor se po jetonin orë të tmerrshme. Të ngjethet misht nga pamja e mjerueshme e qytetit. Është e pamundur të vërtetosh numrin e sakt të humbjeve tona dhe ato të kryengritësve, shkruante gazeta. Ndërkaq që revolta e bersalierve në Ancona u përqafua nga mira njerëz dhe gati i mori për masat e një greve të përgjithshme me moton të ikim nga Vlora. Në këtë atmosferë, që u shoqërua edhe me ndërim pushtetesh në Itali dhe me një disfat tjetër të korrikut të trupave të saj në Vlorë, situata nisi të konturohej në të mirë të shqiptarve. Në Itali u shpërtheu një lëvizje shumë e madhe kundër luftës, kryesisht Partia Socialiste italiane, ishte në krye të këtyre dhe sindikatat e punëtorëve italian, me parudat jashtëduart nga Shqipëria, largimi largoheshin forcat ushtarake italiane nga Shqipëria dhe situata po shkonte drejt një lloj revolucioni dhe në të kohë do thoja kujtimi i kryengritjes bolshevike në Rusi ishte shumë i afërt. Do të thonë jemi në vitin 1920 dhe revolucioni atje s'kishte 3 vjet, do të thonë që kishte fituar dhe me të vërtet ishte situata e tillë. Kështu që qeveria italiane duke parë këtë rrezik të madh të brendshëm, pati dhe repartet e ushtrisë italiane që nuk donin të shkonin në Shqipëri dhe u përleshën repartet e ushtrisë me karabinierët, të cilët donin të mobilizonin për të shkuar në portet e Anconës, e Barit, për të ardhur në Vlorë, me fjalë. Kështu që u bë qartë që nuk do kishte dërgim forca të tjera nga Italia. Gjenerali Piacentini, Settimo Piacentini, i shkruan të Romës që nëse duam ta mbajmë Vlorën, duhet të dërgojmë përforcime ushtarake sepse me kaq forca nuk mund ta mbajmë për një kohë gjatë, sepse do përballemi luftë guerrile e cila do vazhdonte shumë gjatë. Dhe ushtria italiane do mbetesh në një gjendje të mobilizuar në mënyrë të permanente, të vazhdueshme. Por ai në këtë komunikim me Rom bëri edhe një propozim interesant, që ai e njifte territorin. Ne nuk do ta mbajmë dot kur Vlorën, thoshte, pa konsensusin e shqiptarëve dhe në luftë me shqiptarët, por edhe Vlora pa këtë konsensus nuk ta shërben neve si pikë mbështetje politike italiane. Ajo mund të shërbejë, thoshte, vetëm në marrëveshje me shqiptarët dhe me konsensusin shqiptar, por duke njohur forcën e faktorit të brendshëm shqiptar. Ndërkohë në 15 qershor në Itali kishte ardhur në pushtet të qeveria Gjolitit, Giovanni Gjoliti, i cili ishte i profil më liberal, edhe ai në pas fundit deklaroi që nuk do të çonte më forca ushtarake në Vlorë përballë dhe kësaj lëvizje të madhe. Dhe do të zgjidhte çështjen e Vlorës me qeverinë shqiptare. Kjo do të thoshte që Italia ishte gatshme të bënte lëshimet e fundit, dhe bisedimet përfunduan në 2 gusht. Ushtria italiane kishte një afat prej një mujor të tërhiqesh nga Vlora dhe forcat shqiptare hynë pasaj në Vlorën, ku italianët ishin larguar me 3 shtatorë të vitit 1920 dhe këtu konsiderohet pra e çliruar dhe përfundon çlirimi i Vlorës, që pati një rëndësi zakonisht të madhe. Profesor doktor Beqir Meta është një ndër historianët më të njohur shqiptar, autori disa librave historik. Ai është edhe ndër emrat kryesor të hartimit të historisë së Shqipërisë, duke shpjeguar me detaje epopen e Vlorës së një shekulli më parë. Profesori e vlerëson maksimalisht atë, sidomos nga ana politike, duke e renditur
në dy luftrat më të mençura që shqiptarët kanë bërë në historinë e tyre. Lufta e Vlorës ka qenë një luftë shumë e rëndësishme, do thoja, jo thjesht nga dimensionet që pati, por për nga rëndësia politike që pati. Në fakt, shqiptarët, në gjykimin tim, në historinë moderne e tyre, kanë bërë dy luftra të mençura, që mund të quhen luftra në vendin e duhur, në momentin e duhur dhe të zhvilluar në mënyrën e duhur. Është lufta e Vlorës dhe kryengritja e UÇK-s në Kosovë, sepse ishin lufta që merrin parasysh raportin e forcave, merrin parasysh situatën ndërkombëtare, pra faktorin ndërkombëtar dhe involvuan, do thoja, në favor të interesave kombëtare shqiptare pikërisht këto rrethana, këto faktor ndërkombëtar me qëllim që të realizoheshin objektivat e drejta kombëtare të shqiptarëve. Edhe lufta e Vlorës të kishte, domethënë, në atë situatë ku fuqit ishin në dilemë për të vendosur për çështjen e kufive të Shqipërisë dhe të statusit të Shqipërisë, ku Shtetet Bashkuara të Amerikës kishin kundërshtuar mandatin italian mbi Shqipërinë dhe coptimin e Shqipërisë sipas variantit Traktatit të Shtetit të Londrës, Britania dhe Franca të gjendur përballë presionit amerikan, ishin futur në krizë politikat, projektet e tyre politike në lidhje me Shqipërinë, pra ishte një situatë që duhesh një lëvizje nga brenda e fuqishme dhe këtë realizoi Kongresi i Lushnjës politikisht dhe lufta e Vlorës ushtarakisht. Domethënë dhe që krijuan atë konstelacion politiko ushtarak për të potencuar të drejtat e shqiptarëve dhe për ta kthyer, do thoja, lëvizjen e diplomacisë në krah në favor të Shqipërisë. Largimi italianëve nga Vlora mbetet një moment kyç për ruajtjen e shtetit shqiptar.